Sheshi Qeqistopulli do t'i rikthejnë së shpejti dy heroinat e popullit, Bule Naipi dhe Persefoni Kokëdhima. Është autori bustit, skulptori merituar Ksenofon Kostaqi, që këtë herë, ndryshe nga më parë, kur ato i punoj në gur, do t'i siel të derdhura në bronz. Artisti Gjirokastrit e mori këtë vendim nisur nga dëmtimet që kjo vepër kishte marrë ndër vite. Vepra është dërguar në fonderi dhe është në pritje për t'u derdhur në bronz. Mendimi për ta ribër këtë monument ka filluar që para Segori të pësonte këtë goditjen. Ai vepra ishte dëmtuar, kishte filluar të dëmtohej. Nga keq trajtimi, këto vepra që janë në gur duhen herë mbas here të pastrohen. Të pastrohen, mirë po nga mosnjuhja nuk e dish të them, domethënë si janë. Ishin pastruar keq me goditje me rërë. Dhe u dëmtua plotësisht dhe nuk mbahej që e pamundur domethënë të mbahej më. Dhe këtë mendim e kishte para se të pësonte goditjen. Pësoi këtë goditje në sëmundjen që ka, u kthye mbasi erdhi pak në vete dhe mori veten mirë mbas 2 vjetësh. Shkoi dhe një herë lart, shkuam bashk, e pam dhe atëherë vendosi, erdhi në shtëpi, pam i thën njeriut që unë do ta bëj e bëri. Unë do t'a bëjtha dhe po të duan, këtu e kanë, le t'a marim dhe t'a ribëjnë. Dhe kështu filloj për sëri nga e para, për sëri e punoj në bandë, e derdi në alëci, dhe tani është gati për të vazhduar më tej. Mendimin do me thënë që para se të pëson të goditjen, që duhej bërë pa tjetër sepse ajo punë mes të sheshit aty nuk mbahej në gjendjen që je. Që. Dhe kur e mori vetëm pak më mirë, vendosi ta bëjë dhe e bëri nga e para, përsëri me parë. Atë kohës të tranzicionit, skulptori Ksenofon Kostaqi ka qenë shumë vite në Greqi dhe herë pas here, me qenë mirë të madhi për vendin dhe për shtëpinë, dhe të shikonte punën e tij, si ishte puna. Se këtu Gori është autori disa veprave. Është pjesari obeliskut, është pjesari ati bazoreljefit për festivalin, ka dhe këto Bule dhe Persefoni, dhe sarkje shikonte, do më thënë, qatë ndryshime kishtë, dhe vind të re që në kohë kishtë disa vrima. Edhe kjo ndonë të prarësie të përshkatje shumë të thjeshta për mos për keq përdorimi, do më thënë, nuk vjeshin i lapset që duheshin përdorur. E kupton dhe këshu ajo dëmtua, këti nuk mund të rej këti autori, me gjithse tani ishe për fatë të keqin e ti, që pësoj dhe një sëmundje, nuk i rije edhe me inisiativën e ti ju fut kësaj pune. Dhe nuk dite se si do dite kjo pun, do beja po jo. Mi po ne, në këtë ra, pati shumë debate. Një debat që të mira të restauroj pak ajo pune në pashme, në pamundësi për të bërë atë, sepse do të deformoj, atëre mbeti varianti tjetër. Dhe ne duhet të falenderojmë tani, me shtë rasti që të falenderojmë bashkin, edhe kryetarin e saj, sepse e pranoj këtë, do më thënë, u miratua, do më thënë, këtë do bëhet. Dhe tani priten fonde, sepse puna tani për fatë mirë është në fonderi, dhe priten fonde që të filloj puna të derdhet në bronzë. Dhe shatë theksoj diçka që punën që bëri Gori, që e bëri me shumë pasion, erdhen dhe e panë montaz drami, thoma e që janë të dy mjeshtrat më dhej, Hektor Dule, plus edhe Maksim Erua që vjen shumë herë këtu në Gjirokastër, panë e miratuan edhe e pëlqejnë shumë dhe thanë që ka vlera më të mëdha se sa puna e parë që ka bërë Gori dhe kjo që e një gjithë shumë interesante. Mi bazë në këti miratimi pasaj, ajo u miratua dhe nga bashkia dhe tani është gati për të derdhur në bronzë dhe me zi presim ditën që të na vinë Gjirokastër. Busti Heroinave zuri vend në sheshin Qeqistopulli në Korik të vitit 1969. Kjo është vepra e parë që Kostaqi i dha qytetit të tij të lindjes, punuar në gur, më një herë pas përfundimit të studimeve të larta, dhe që pas 55 vitesh e risjell atë të derdhur në bronz. Në pamundësi të shprehet vet, është Andromaqi, bashkëshortja e tij që flet për këtë vepër, e cila i mori një vit e gjysmë punë, bazuar në blokun e shënimeve që Gori ka mbajtur. Kur ju besua kjo vepër, Gori ishte mjaftëri, ishte vetëm 25 vjeç, sa po ishte kthyer nga studimet në Institutin e Lartë të Arteve. Erdhi në Gjirokastër dhe para se të fillonte këtë vepër, u hapën këtu në qytet dy ekspozita, në të cilat mori pjesë me një portret dhe një kompozim.
këto ekspozitat u pan edhe nga skulptorët e tjerë nga Tirana, artistët e tjerë, dhe u vlerësuan punët e Gorit. Kështu krijoi një emër si skulptor, dhe në fakt ishte skulptori i parë me arsim të lartë që erdhi në Gjirokastër. Ishte i pari. Për të bërë këtë bust, ishte mendimi më përpara se të vinte Gori, që të bëhej busti, dhe ishte mendimi që ta bënin skulptor të njohur nga Tirana me përvojë të tjerë. Mirë po, autoritetet vendas atëherë këtu shprehën mendimin që jo, ne kemi dim tan Gjirokastrit. Dhe kështu filloi puna për bustin e heroinave. Ju besua kjo vepër, ishte një ndërmarrje shumë e madhe. Në fillim u krijuan, bëri disa bocete, disa variante, dhe u vendosi të bëj kjo që është ekspozuar. U punuan në Bardh, në Alçi, dhe pastaj u gdhën në Gur. Para se të fillohej të gdhëndej në Gur, u mor mendimi i familjarëve, me të cilët Gori ishte takuar shumë herë me ta për të marrë materialin nga familjarët. Kur mbaroi puna në Bardh, u aprovua nga familjarët se për ngjashmërinë e tyre, dhe kështu vendos të filloj këtë ndja në Gur. Për Gurin filloj tjetër histori pasaj, sepse duhej të gjendej një Gur i përshtatshëm, një Gur i ma, dhe për të ndihmuan atëherë ndërmarrjet e ndërtimit të Gjirokastrës dhe të Tiranës. Dhe u vendos që Guri të mirej në Karaburun. Vajtën në Karaburun, gjetën Gurin e përshtatshëm dhe filloj gdhëndja e Gurit. Gdhëndja e Gurit u bën në skenën e teatrit në Pallatin e Kulturës, në ish Pallatin e Kulturës. Dhe punoi me një intensitet shumë të madh, me orë të zgjatura, të stërqatura. Atëherë la edhe punën dhe puna filloi, domethënë i mori gati një vit e gjysëm, duke filluar që nga krijimi i bocetit dhe derisa përfundoi në Gur. Kështu përfundoi puna në Gur, u gdhënd, u pëlqye puna nga skulptorët, nga pedagogët që erdhën e pan e vlerësuan, dhe kështu u bë inaugurimi i tyre në Korik të vitit 1969, në 17 Korik. Kjo është pak a shumë historia e veprës, e kësaj vepre të Gorit. Dhe të gjitha këto që i themun, ai i ka shkruar dhe ka mbajtur një ditar shumë të rregullt për të gjitha punët dhe për të gjitha veprat që ai ka krijuar dhe që ka marrë pjesë në ekspozitat ndryshme të Tiranës, apo që ka të ekspozuara në Gjirokastër apo edhe në vendet të tjera. Këndej i ka marrë edhe unë, i kam parë, i kam lexuar. Rasti ka qenë një jashtëzakonshëm. Janë dy gra, dy vajza të reja, njëra nga Gjirokastra dhe tjetra nga Bregdeti, të cilat u varën nga Gjermanët. Dhe kjo është një rast i papërsëritur. Duhet të dini një gjë të saktë, që në gjithë Evropën, në luftën e dytë botërore, vetëm 4 gra janë varur, janë dënuar me pushkatim nga Gjermanët. Dy janë nga Gjirokastra, një është që me emrin Ganimet nga Kosova, dhe një tjetër është një grua, një vajzë ruse. Kam lexuar një postim të nëndrejtorit të shkollës së mesme Persefoni Gaba të Lazaratit. Na tregon një histori shumë interesante, sepse kohët e fundit ka dalë filmi nga arkivi i shtetit, ka dalë këtë filmi se si ishte inauguruar këtë monument për këto dy heroina. Dhe ai thotë që Sado Naipi, vëllai i saj, i propozon që kjo vajza të vejë të ri ca kohë në Lazarat. Lazarati ishte një fshat nacionalist, ishte kundër, do me thënë në përgjithësi, kundër luftës, dhe aty ishte me siguruar. E kupton, dhe prandaj unë përqeje ke mendim dhe ajo që ndroj disa ditë në Lazarat. Dhe kjo ishte një veprim shumë interesant, dhe nuk mund të futej në fshatat të tjera që ishen pro luftës nacionale shqiptare. Dhe ashtu u veprua, pavarësisht se më vonë pastaj u kap dhe u varë nga Gjermanët. Dora e skulptorit të merituar, Ksenofon Kostaqi, shihet në ambjente të ndryshme në qytet, si autor dhe bashkautor i disa veprave. Përveç busit heroinave, është bashkautor i obeliskut,
ka vallen tek në hyrje të sheshit të Çerçisit, varezat e dëshmorëve kanë mashkullor, luftën e mashkullorës është bashk autor aty me një skulptor tjetër Koço Perukën. Kanë në picar, Çelo Picarin. Kanë këtu në lungjëri Koto Hoxhi. Koto Hoxhi pasaj në Sheper në Kakavie janë punë të bëra me rastin e festave të brigadave të ndryshme. Kokën e këngëtarit, artistit të popullit është, mjeshtrin të Gjevat Abdallit, të cilën ja ka dhuruar familje, se ka të gëndur në gur të zi, është një portret shumë i bukur që i ngjan, domethënë plotësisht. Për këtë portret i ka vajtur disa herë në punat e Gjevat Abdallit, dhe i vend edhe ai me një kënaqësi të madhe në studio, atje lart, atëherë studioja aty lart në pazar kishin një studio. Kam të tjera në çdo ekspozitë është paraqitur me vepra të ndryshme, të cilat janë nëpër institucione shtetërore. Ka disa, domethënë në çdo ekspozitë që organizoj, paraqitej me dy ose me tre punë, të gjitha ato punë të bëra në burg, të dhënura në material ose në trup. Dhe janë në bërë institucione të ndryshme, kemi parë edhe në Sarand, e ka marrë një hotel i Sarandës atë një punë të korit që kishte. Veprat e artit për specialistin e kulturës Stefan Arseni jo vetëm duhen mirëmbajtur, por edhe shtuar, pasi ato dëshmojnë për historinë e qytetit të Gurt, i cili tashmë ka marrë vëmendjen e gjithë botës. Ekspozitat kombëtare kanë qenë ngjarje e madhe. Sepse seleksionojshin në përrethe punët dhe punët me një komision të veçantë dhe punën dhe të bukra vendin në Tiranë. Dhe atëre që një shprehje, piktor dhe skulptori mirë është ai që kalon në urnë e lumit. Po kaloj e urnë e lumit dhe vejë në Tiranë, ishte skulptor dhe piktori mirë në të kundër, në vetë se këtu një rokastër. Veprat e tjera i ka në përrethe të tjera, dhe më dhe në përrethe tjera, po shumicën e ka në galerinë e arteve, blente galeri arteve. Plus që një pjesë të këtyre punëve i kemi edhe në galerinë e Gjirokastrës, e cila duhet të hapet patjetër. Në grupin e artistëve që Gjirokastra i dhuroi artit shqiptar, emri dhe vepra e Ksenofon Kostaqit mbeten gjithmonë në një vend të nderuar. I pajisur me kulturë profesionale, me vullnet të admirueshëm, ai u bë pjesëmarrës aktiv në ekspozita kombëtare e ndërkombëtare të arteve figurative dhe fitues i shumë konkurseve të organizuara. Dëshmi e kësaj janë veprat që ruhen në fondin e galerisë arteve në Tiranë. Patë janë të mirë mbajtura. Edhe po të them diçka, ja të marri për shembull atë bazareleve që është në gjimnaz. Ai nuk lexohet fare. Megjithëse kaloi 100 vjetori i gjimnazit, edhe unë ju drejtova dhe drejtori së shkollës i thashë duhet ta fonde për të bërë, nuk u gjendën fondet për ta bërë. Ose të marrim këtë bazarelevin e festivalit folklorik që është isha agjencia e vjetër, edhe ajo është për faqet zezë, në zinë. Ose të marrim për shumë dhe këtë tjetërën, bazorelevin që kemi këta erojt, që kemi Ismail Kadaren, që kemi Musineko Kalarin, që kemi Rau Fiton, edhe doktor Vasilin e Math. Edhe ata, po të shikosh, edhe ata nuk lexohen. Për ndaj duhen, po ato nuk lexohen, ato duhen mirëmbajtur, po nuk mund të mirëmbaj kushdo. Ka specialist për këtë punë. Dhe ata duhet ta bëjmë këtë punë. Prandaj them që Këshilli Bashkiak në një moment caktuar, duke qenë se jemi dhe me fonde të kështu, të planifikojë një gjë dhe të restaurojnë ato të mbajnë, se aty është gjithë bukuria e qytetit. E vërteta është që Gjirokastrës i duhen vepra. Gjirokastra i duhen vepra dhe për shkakun se vitin tjetër është një çerek shekulli që Gjirokastra është mbushë veten në UNESCO. Dhe çdo vepër flet për një ngjarje, flet për një histori. Edhe ti marrim konkretisht Bule dhe Persefoni, flasin për dy heroinat. Ai monumenti që ka bërë Stefan Papamjalli dhe ai skulptori merituar të kure nëndës, fletë për njarjen që Gjermanët hytin posto bloku i dhe më thënë bin autokolona e parë Gjermane, flasin të gjitha për një njarje, ose ngritja e monumentit të Asan Gjikut, pra të që ngriti flamurin në Kalaj, këpto, flasin për njarje dhe këto i duen ati vizitorit të njët me historiku në qytetin, sepse është një krenari për qytetin të bëjt këtë punë. Përveç kësaj, Gjirokastra i mungon dhe monumentet e këto të parkut, nuk ka të tila. Nuk ka të tila të ketë në parke, si që ka Korça, si që ka Saranda. Janë këto që vendosen në parke, këto i mungojnë Gjirokastrës. Dhe prandaj them që Këshilli Bashkiak
duhet të vëjë ca fonde edhe për restaurimin e tyre me mbajtje dhe të bëhet një gjë. Këto e zbukurojnë qytetin. Ato që kemi nga e kaluara, ato janë, nuk është merita jonë, shtëpita, arkitektura. Këto janë merita jonë që duhet të bëjmë për qytetin. Kështu mendoj unë. Punën kryuese si skulptor, 83 vjeçari e ka përmbledhur së fundi në një album ku ka prezantuar 146 veprat e tij realizuar në një periudhë 60 vjeçare. Ja, këto punët janë në Gjirokastër, apo këto janë në Galerinë e Arteve, apo jo, në galerinë që ke marrë dhe çmime. Bravo, Gori, më kujtohet atë e kuara për të bëkë shumë komtare. Sa janë 126 punë? Bukur. Dhe i ke në disa teknika, apo jo? Po, i ke në gur, në dru. Është një katalog shumë interesant, s'ka është një muaj që ka dalë, i cili është bërë me shpenzimet e veta, të veta autorit, dhe mbetet një dokument shumë i rëndësishëm për punën që bën skulptori në për vite. Sa vite janë? 50 vjetë? Po. 5 dekada punë. Ksenofon Kostaqi u nderua me titullin e lartë skulptori merituar në vitin 1983, në shenjë mirënjohje e respekti për përfaqësimin e tij të shkëlqyer të qytetit dhe kontributin e tij në fushën artistike. Në 2007, Bashkia Gjirokastër e nderoi artistin me titullin Qytetar Nderi. Në mars të 2019, Këshilli i Qarkut Gjirokastër i dha Ksenofonit titullin Nderi Qarkut Gjirokastër, për talentin e tij dhe ndikimin që ka pasur në zhvillimin e artit në rajon.